Shlyerja e detyrimit që qeveria I ka biznesit do të përmirësonte bilancin e bankave duke I dhënë më shumë hapësirë kreditimit të ekonomisë. Në një intervistë për televizionin Klan, drejtori I përgjithshëm I Bankës Kombëtare Tregtare thotë se afro 15% e shumës së detyrimit prej 240 milion dollar janë para që pritet u kthehen bankave për kredite dhëna dhe që nuk janë shlyer në kohë. Qeveria ka për llogaritur një shifër afërsisht 200 milion euro që I detyrohet biznesit. Mund të themi se gati 10 deri në 15% e kësaj shume mund të shkojë në sistemin bankar. Kjo normalisht do të ndikojë në uljen e kredive me probleme. Nuk mund të jap një shifër të saktë se sa do të ulet niveli I huave me probleme, pasi kjo mbetet për të parë. Drejtori përgjithshëm I Bankës Kombëtare Tregtare thotë se ristrukturimi I kredive me probleme si dhe stimulimi I ekonomisë nëpërmjet politikave fiskale të qeverisë janë dy prej mundësive që mund të ulni nivelin e kredive me probleme. Stimulimi ekonomisë si dhe ndihmesa e shtetit për disa sektorë që janë prekur më shumë nga kriza do të rigjallëronte ekonominë dhe kjo do të rriste aftësinë paguese të bizneseve. Po ashtu dhe ristrukturimi kredive nga bankat është I rëndësishëm. Ne si bankë kemi përpjekur shumë për këtë gjë. Gjatë vitit 2013, Banka Kombëtare Tregtare ka arritur të mbledhë 3 çmimet kryesore në titullin Banka më e mirë në Shqipëri, të dorëzuara nga institucionet financiare më të rëndësishme ndërkombëtare. Ne jemi vlerësuar me shumë çmime për vite me radhë, por këtë vit kemi arritur të marrim 3 çmimet më kryesore. Çelësi I këtij suksesi ka qenë rritja dhe përfitueshmëria e qëndrueshme që kemi patur këto 14 vitet e fundit. Kjo gjë ka rritur akoma më shumë pritshmëritë për të treguar të njëjtin sukses edhe më tej. Drejtori I përgjithshëm I Bankës Kombëtare Tregtare është një prej ekspertëve të njohur të sektorit bankar. Këtë vit ai është vlerësuar nga institucionet ndërkombëtare financiare me çmimin drejtori I përgjithshëm I vitit në të gjithë Europën.